Në Shtetet e Bashkuara Republikanët bllokojnë rezolutën e Demokratëve ku kërkohej shkarkimi i presidentit Trump. Mbështetësit e presidentit Trump përdorën median sociale për të organizuar për ngjarjet e dhunshme të javës së kaluar. Presidenti i zgjedhur Joe Biden emëron diplomatin e karrierës William Burns për postin e drejtorit të CIA-s. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari. Unë jam Keida Kostreci. Shqipëria nisi sot procesin e vaksinimit kundër koronavirusit fal një sasie të parë prej afro 1000 dozash të dhuruara nga një prej vendeve të Bashkimit Evropian. Do t'ju njohim sot edhe me situatën e përmbytjeve në Shqipëri dhe Kosovë. Dhe në Kosovë, kryeministri në detyrë Abdullah Hoti tha se nuk e përjashton mundësinë e rivendosjes së masave të reciprocitetit me Serbinë në rast se nuk arrihet një marrëveshje për njohje të ndërsjellë. Ai bëri komentet pas takimit me përfaqësuesit e Luginës së Preshevës. Një rezolutë e paraqitur sot nga kryetarja e dhomës së përfaqësuesve të Kongresit Amerikan Nancy Pelosi, ku i bëhej thirrje kabinetit të presidentit Donald Trump që ta hiqte atë nga detyra duke përdorur amendamentin e 25, u bllokua nga republikanët. Pas dështimit të kësaj nisme, ligjvënësit demokrat propozuan ngritjen e akuzave për presidentin Trump. Akuza e propozuar para pak minutash është ajo për nxitje dhune lidhur me ngjarjet në Kapitol javën e kaluar. Votimi për akuzën pritet të zhvillohet të mërkurën. Këto lëvizje vijnë me thirrjeve në rritje për ta vënë presidentin Trump para përgjegjësisë për dhunën e së mërkurës. As zoti Trump, as shtëpia e bardhë nuk reaguan dje ndaj lëvizjes së zonjës Pelosi. Presidenti i zgjedhur Joe Biden nuk ka shprehur në një qëndrim të drejtë për drejtë lidhur me këtë çështje. Ka pak gjasa që Senati të zhvilloj gjyqin për shkarkimin e presidentit Trump. Debatet rreth çështjes nëse Kongresi duhet të ngrejë për herë të dytë akuza për shkarkimin e presidentit në largim Donald Trump ndodhin ndërsa kanë mbetur vetëm pak ditë nga inaugurimi i presidentit të zgjedhur Joe Biden më 20 janar. Të ndjekim materialin. Ndërsa vendi vazhdon të përballet me pasojat e një proteste të dhunshme nga mbështetësit e presidentit Donald Trump, zhvillime që lanë pas 5 të vdekur, ligjvënësit po debatojnë nëse do të kërkojnë sërish shkarkimin e zotit Trump duke akuzuar këtë herë për nxitje të turmës. Zoti Trump foli në një tubim për para sulmit duke i thënë turmës se zgjedhjet ishin vjedhur e duke u kërkuar pjesëmarrësve të marshonin drejt ndërtesës Kapitolit. Tainted, shtëpia e bardhë lëshoi një deklaratë duke thënë se zoti Trump e kishte dënuar dhunën. Absolutisht besoj se ngritja e akuzave për shkarkim duhet të ndodhë për disa arsye. Përparësia jonë kryesore është të sigurojmë largimin e Donald Trumpit nga posti i presidentit të Shteteve të Bashkuara. Çdo minutë dhe çdo orë që ai është në detyrë përfaqëson një rrezik të qartë të pashmangshëm, jo vetëm për Kongresin e Shteteve të Bashkuara, por edhe për vendin. Por ekziston një problem lidhur me kohën në dispozicion të ligjvënësve. Zoti Trump pritet të lërë detyrën më 20 janar me inaugurimin e presidentit të zgjedhur Joe Biden. Disa ligjvënës republikani janë drejtuar me një letër zotit Biden ku shprehin qëndrimin kundër ngritjes së akuzave për shkarkimin e zotit Trump. Ata thonë se ndjekja e këtij kursi vetëm disa ditë përpara se zoti Trump të largohet nga detyra është diçka e panevojshme dhe provokuese. Ndërkohë ligjvënësit po diskutojnë edhe mbi mundësi të tjera. I honestly don't think Sinqerisht, nuk mendoj se ngritja e akuzave është një lëvizje e zgjuar, pasi mendoj se viktimizon sërish Donald Trumpin. Mendoj se aktualisht ndodhemi në një moment kur Donald Trumpi duket vërtet keq. Ai nxiti turmën. Ishte një sulm i degës ekzekutive ndaj asaj legjislative, një nga ditët më të këqija në historinë amerikane. Diskutime ka pasur dhe për shkarkimin e presidentit përmes amendamentit 25 të Kushtetutës Amerikane. Në bazë të të cilit, presidenti mund zëvendësohet nëse nuk është në gjendje të kryejë detyrat e tij. Arsyet përfshijnë vdekjen, shkarkimin nga detyra, dorëheqjen ose paaftësinë. Në dhjetor të vitit 2019, ligjvënësit votuan pothuajse në linja partijake për ngritjen e akuzave për shkarkimin e presidentit Donald Trump, duke akuzuar atë për abuzim me detyrën dhe pengim të punës Kongresit. Zoti Trump u akuzua se kishte abuzuar me detyrën duke i bërë presion Ukrainës për të nisur një hetim ndaj zotit Biden. Por Senati votoi kundër duke e liruar atë prej akuzave. Deri tani ndaj asnjë presidenti amerikan nuk janë ngritur dy herë akuza për shkarkimin e tij.
Shërbimi i Parkut Kombëtar të Shteteve të Bashkuara tha sot se ka mbyllur monumentin e Washingtonit deri më 24 janar për shkak të kërcënimeve të vazhdueshme nga grupe të përfshira në trazirat e javës së shkuar në Kapitol për të penguar inaugurimin e presidentit të zgjedhur Joe Biden më 20 janar. Përmes një deklarate në internet, Shërbimi i Parkut tha se kërcënimet përfshin mundësinë e trazirave për të penguar konfigurimin dhe element të tjerë të inaugurimit në disa pjesë të zonës së parkut, në shëtitoren kombëtare të kryeqytetit amerikan. Ndërmasat e marra janë dhe pezullimi i vizitorve në monumentin e Washingtonit, duke filluar nga sot deri më 24 janar. Po ashtu mund të mbyllen përkohësisht disa rrugë për publikun, parkime dhe shërbime për publikun në zonën që njihet si shëtitoria kombëtare dhe zonat të tjera në Washington për të mbrojtur sigurinë publike. Në një lëvizje teje të pazakont, diplomatë amerikan kanë hartuar dy kablograme me të cilat dënojnë zitjen e sulmit të vdekje prurës në Kapitolit nga presidenti Donald Trump dhe bëjnë thirrje që zyrtarët e administratës të mbështesin aktivizimin e amendamentit të 25 për ta hequr atë nga detyra. Antarët e shërbimit diplomatik thanë se druhen se zhvillimet e së mërkurës së kaluar mund të dëmtojnë keq besueshmërinë e Shteteve të Bashkuara për të nxitur dhe mbrojtur vlera demokratike jashtë vendit. Nëse presidenti nuk mbahet përgjegjës, do të dëmtojë më tej demokracia jonë dhe aftësia jonë për të përmbushur në mënyrë efektive qëllimet tona të politikës së jashtme, thuhet në njërë nga kablogramet. Dy kablogramet e fundit duke të jenë të pashembullt në temën dhe cilësimin e presidentit si rrezik për vendit. Ato gjithashtu pasqyrojnë zemrimin ndaj përgjigjes për trazirat nga sekretari i shtetit Mike Pompeo, i cili ka dënuar dhunën në Kapitol, por nuk e përmendi në mënyrë të qartë rolin që luajti presidenti Trump në nxitjen e mbështetësve të tij që sulmuan ndërtesën. Sekretari Pompeo nuk ka folur për faktin se diplomatët amerikanë jashtë shtetit tani mund të përballen me vështirësi të reja në nxitjen e demokracisë. Kablogrami i dytë kërkon që sekretari Pompeo të njohë shprehimisht zgjedhjen e presidentit të zgjedhur Joe Biden dhe të dënoj veprimet e presidentit Trump dhe të mbështetë çdo përpjekje për të aktivizuar amendamentin e 25 për të hequr presidentin Trump nga detyra. Të nxitur nga dhjetra teori konspirative në internet për zgjedhjet e nëntorit, javën e kaluar mbështetësit më të zjarrt të presidentit Donald Trump ju përgjigjen thirrjeve në internet për t'u bashkuar luftës në Kapitolin e Shteteve të Bashkuara në emër të presidentit. Në postimet e shpërndara mira herë mes tyre, përdoruesit e mediave sociale të ekstremit të djathtë e kishin thënë hapur prej javësh se në Kapitol do të shpërthente kaosi kur Kongresi të mblidhej për të certifikuar rezultatet e zgjedhjeve. Roli i mediave sociale në ngjarjet e dhunshme të së mërkurës është vështirë të llogaritet me saktësi, por ka qenë i rëndësishëm dhe i drejtë për drejtë, thonë ekspertët e këtyre mediave. What happened on Capitol Hill? Ajo që ndodhi në Kapitol ishte rezultati i indiferencës shumë vjeçare nga kompanitë e mediave sociale ndaj urrëties së shfrenuar që gëlonte në platformat e tyre ndaj personave që manipulonin njerëzit duke përdorur gënjeshtra të tilla si zgjedhje të vodhën, gënjeshtra që shpërndaheshin te dhjetra e qindra miliona njerëz, thot Imran Ahmed i Qendrës për Luftën kundër Urrëties Digjitale. Ngjarjet e së mërkurës u kanë hapur sytë shumë njerëzve për të kuptuar se sa të rrezikshme janë teoritë e konspiracionit, veçanërisht kur lihen të pakontrolluara, thot Jeff Orlovsky, regjizori i filmit Dilema Sociale në Netflix, ku tregohet se si algoritmet e kompanive të medias digjitale polarizojnë njerëzit dhe se si etja për fitime mund të shndrohet në një kërcënim jetik për demokracinë amerikane. Look at the threads between QAnon. Njerëzit pyesin, shihni fijet që lidhin ata që përhapin teoritë konspirative QAnon. Si ka mundësi të ngrihen këto teori konspirative në një nivel të tillë besimi, tha zoti Orlovsky. Sipas tij, ky është një lloj besimi që ka tiparet e një kulti fetar me ide që janë të shkëputura nga realiteti. And people are just naturally all over the place. Ndikimi i teorive QAnon u pa qartë kur turma hyri në sallat e Kongresit. Në fotografitë e asaj dite, duken policë që përpiqen të mos lejojnë një person i cili mban një bluzë me emblemën Q të hyjë në sallën e Senatit. Një nga promovuesit kryesor të teorive QAnon u fotografua po ashtu në dhomat e Senatit me brirë demash në kokë dhe me bojë në fytyrë.
Presidenti i inkurajoi ndjekësit e tij në Twitter dhe Facebook të merrnin pjesë në tubimin e së mërkurës, disa herë duke përdorur imazhe luftarake për të nxitur ata të vinin në Washington. Disa minuta para se ata të sulmonin Kapitolin, zoti Trump bëri thirrjen e tij të pashpresë për të përmbysur rezultatin e zgjedhjeve me anë të një fjalimi që përshkohej nga teori konspirative. Kavaleria po vjen, zoti president, thuhej në një nga komentet e rishpërndara nga presidenti më 1 janar, ku jepeshin detaje rreth tubimit. Si kompania Facebook, ashtu edhe Twitter, i ka ndaluar llogaritë e presidentit në platformat e tyre, pas dhunës që ndodhi. Facebook tha në një deklaratë se po hiqte përmbajtjen që lavdëron sulmin në Kongres, thirrjet për të sjellë armë në protestat kudo në vend, si dhe video apo fotografi të marra nga protestuesit në Kapitol të mërkurën. Kjo nuk mjafton, por është një fillim, tha zoti Orlovsky. Kjo është një pikë në oqean në krahasim me zgjidhjet që duhet të gjejnë këto kompani dhe mënyrën se si duhet të ndryshojnë sistemet e tyre, tha ai. Ai është optimist se ata që punojnë në këto kompani do të kuptojnë nevojën dhe domosdoshmërinë morale për të ndryshuar shumë gjëra, për të mos lejuar gjendjen e tanishme të vazhdojë. Imran Ahmed thotë se hapësirat që ofron media sociale nuk mund të lejohen të abuzohen. Asnjë hotel, për shembull, nuk do të lejonte në mjediset e tij një konferencë me njerëz që komplotojnë të marrin armët dhe të sulmojnë Kapitolin. Nuk mund të lejosh nazistët të mblidhen në hotelin tuaj. Po ashtu, thotë ai, nuk mund t'i lejosh ata të mblidhen në platformën tuaj. Presidenti i zgjedhur i Shteteve të Bashkuara Joe Biden njoftoi se do të mbrojë diplomatin e karrierës William Burns për postin e drejtorit të Agjencisë Qendrore të Zbulimit CIA. Në një deklaratë sot, ekipi i transicionit i zotit Biden tha se zoti Burns është një veteran i Departamentit të Shtetit që ka shërbyer atje për 33 vjet, si për president republikan ashtu edhe demokrat. Zoti Burns ka shërbyer si ambasador në Jordani nën ish-presidentin Bill Clinton dhe si ambasador në Rusi nën ish-presidentin George W. Bush. Diplomati 64 vjeçar u emërua nën sekretari i shtetit në vitin 2011 nga presidenti Barack Obama, para se të dilte në pension në 2014 për të drejtuar fondacionin Carnegie për paqen ndërkombëtare. Në një deklaratë, presidenti i zgjedhur Biden tha se me përvojën e tij dypartiake, zoti Burns do të sjellë një qasje dhe perspektivë apolitike për zbulimin që do ta mbajë Amerikën të sigurt. Ambasadori Burns ka marrë 3 çmime presidenciale për shërbim të shquar dhe nderimet më të larta civile nga Pentagoni dhe komuniteti i zbulimit amerikan. Shqipëria nisi sot procesin e vaksinimit kundër koronavirusit fal një sasie të parë prej afro 1000 dozash të dhëruara nga një prej vendeve të Bashkimit Evropian. Në javën e tretë pritet të mbërrinë edhe 10000 dozat e para të një sasie prej 500000 vaksinash të siguruara nga një marrëveshje direkte me kompaninë Pfizer-BioNTech. Të parët që u vaksinuan ishin një pjesë e personelit shëndetësor të spitaleve ku kurohen të sëmurët e prekur nga koronavirusi, por dhe kryeministri Edi Rama, i cili shpjegoi se bënte këtë për të dhënë mesazhin e qartë që vaksina, siç u shpreh ai, jo vetëm është e sigurt, por është arma asgjësuese kundër virusit. Korrespondenti ynë Armand Mero njofton. Prej ditësh në stadiumin e Albania të paktën 60 vende për realizimin e vaksinës ishin përgati për ditën e sotme, e cila shënon nisjen e procesit të vaksinimit kundër COVID-19-s. Në fillim të vitit, kryeministri Edi Rama kishte njoftuar se ishin garantuar 500000 doza nga kompania Pfizer-BioNTech. 10000 dozat e para pritet të mbrinë në javën e 3 të janarit. Paralelisht, autoritetet kanë qenë në bisedime bilaterale edhe me disa vende të tjera. Dhe vaksinimi që fillojmë sot është rezultati i parë i një prej kanaleve bilaterale me një vend Bashkimit Evropian, të cilin nuk jam i autorizuar ta bëjmë dije se cili vend është. Dhe kjo për shkak të kërkesës së tyre vetë. Bëhet fjalë për afro 1000 doza të siguruara për të nisur procesin.
Ministra e Shëndetësisë Olta Manastiliu shpjegoi se në bazë të planit kombëtar të vaksinimit, mjekët infermierët që ofrojnë shërbime në spitalet tona COVID do të jenë të parët që do të vaksinohen dhe vaksinimi i tyre pra fillon sot dhe do të shtrihet në ditët në vijim sipas kapaciteteve të planifikuara. Më pas do të vijohet me të gjithë personelin shëndetësor afro 23.000 vet, alternuar dhe me moshat e thyra mbi 75 vjeç, duke nisur me ata që jetojnë në shtëpitë të moshuarve dhe në institucionet e kujdesit shëndetësor e social. Në ditët në vijim, Shqipëria pret të marrë dhe afro 2000 doza të tjera, nga të cilat një pjesë do të shkojnë për personelin shëndetësor të spitalit infektiv të Prishtinës. Kosovën nuk do ta lëmë veç. Kosova është në Covax, por s'dihet se kur mund të fillojë. Ne nuk ja zgjidhim dot hallin, por që t'ja qajmë, jemi jo të detyruar, po jemi shumë të natyrshëm të prirur ta bëjmë të gjë. Kryeministri Rama u shfaq sërish kritik ndaj Bashkimit Evropian, i cili e la jashtë planit të vetë të vaksinimit Ballkanin Perëndimor. Është jo vetëm e pa pranueshme moralisht dhe politikisht, por edhe pa justifikueshme logjikisht. Është pa justifikueshme logjikisht për një arsye shumë thjesht, sepse Bashkimi Evropian nuk i kushton asgjë që fare mirë mund të linte një pjesë sado të vogël për vendet e rajonit dhe thoshte, ok, nga të gjitha këto 6 vende të rajonit do marrin dozat për mjekët e infektivit. Qoftë dhe për mjekët e infektivit. Dozën e parë të vaksinës e bëri drejtuesja e spitalit infektiv në Tacholla. Më pas ishte radha e kryeministrit. Më herët ai kishte shpjeguar se unë do ta bëj vetëm për të dhënë mesazhin e qartë që vaksina jo vetëm është e sigurt, por vaksina është arma asgjësuese e këtij armiku të padukshëm. Përveç stadiumit Air Albania në Tiranë, vendet ku do të realizohen vaksinat do të ngrihen dhe në qytete të tjera, duke nisur me Shkodrën dhe Vlorën. Për Zyrin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë. Gjatë ditës së sotme është zgjeruar sipërfaqja e tokave të përmbytura në bashkinë e Shkodrës. Sipas emergjencave civile, më shumë se 1850 hektar toka bujqësore gjenden të përmbytura, pjesa më e madhe në Dajç dhe anën e Malit. Deri tani nuk ka banesa të përmbytura nga uji. Forcat dhe mjetet e batalionit të këmbësorisë në vaun e Dejës janë vënë në gatishmëri duke mbështetur banorët e zonave të përmbytura në Shkodër dhe Lezhë. Korrespondenti i Zërit Amerikës Plum Sulo njofton. Me gjithë ndërprerjen e përkohshme të rreshjeve të shiut, situata në zonat e përmbytura të bashkisë së Shkodrës vazhdon të përkeqësohet. Sot në ditën e 4 të përmbytjes është zgjeruar sipërfaqja e tokave në ujë. Sipas emergjencave civile në bashkinë e Shkodrës, sot janë në ujë më shumë se 1820 hektar tokë bujqësore. Përveç njësisë administrative të Dajçit, situata vazhdon të jetë problematike edhe në njësinë administrative anë Amalit, ku edhe gjendet fshati Obot tashmë thuajse izoluar për shkak të nivelit të lartë të ujit në rrugën automobilistike, gjë që ka vështirësuar jetesën e disa dhjetëra familjeve që jetojnë në Obot. Në bërtem ke kaq ujë. Ke gjithë me të ujë marrë. Në bërë. Parashikohet marrë 1 meter ujë. Parashikohet marrë 1 meter ujë. E këta e në gjana që kanë nëllë, do të nëllën, po e ma... kanë me të pleqë në bëtë. Nuk kjera 5-6-3, s'kena ma. Përmytjet janë shumë të mlaja, prelimet bujësore kanë i të gjitha. Përshëti, menojmë që të kena një përshëndetësin, për bakëtin, se bujësia ka marrë fund. Në mbështetje të banorëve të zonave të përmbytura në Nën Shkodër janë angazhuar forcat dhe mjetet e ushtrisë. Komandanti i batalionit të parë të komsorisë Vaudejës, nën kolonel Ali Mali, thosi që nga data 9 e këtij muaji, forcat dhe mjetet e këtij batalioni janë vënë në gatishmëri të plotë në mbështetje të banorëve të zonave të përmbytura në Shkodër dhe në Lezhë. Në Shkodër, pritur këtu në Obot, ne kemi angazhuar 2 deri në 3 mjete transporti. Nga 100 na është kërkuar që ditën e parë, po kështu edhe 2 mjete lundruese me motobarka,
nga një që janë shkërkuar, ne kemi vënë dispozicion 2 mjete, dhe disa që shkojnë nga 10 deri 20 personel ushtarak në ndihmë të banorëve të kësaj zone, kryesisht për transportim personeli, për të kaluar pra këtë segmentin rrugor nga fshati Obot për në rrugën e Murishanit dhe Anasjeltash, njerëz që shkojnë në punë, fermerë që kryejnë punët e tyre, personel që ka nevojë për ndihmë shëndetësore. Ndërkohë, nën kolonel Ali Mali thotë se forcat e këtij batalioni janë vendosur edhe në Lezhë, ku po mbështesin evakuimet e para të banorëve të rrezikuar nga përmbytjet. Për zërin e Amerikës, nga Nën Shkodra, Pëllum Sulo. Edhe në Kosovë, rreshjet e dendura të shiut të borës ditëve të fundit sollën përmbytje që deri tani ka shkaktuar shumë dëme në prona publike dhe private. Qytetarët thonë se po regjistrojnë dëme derisa presin ndihmë nga shteti për riparimin e tyre. Nga Prishtina njofton korrespondentja jon Edlira Blaca. Kushtet atmosferike e borë dhe ju, që zbërë shefri 24 orë nga jemi të blokuëm, asë nuk kemi rrëjmë ujë në ka hypë, gote e në ndërdes të. E nuk o kjo hera e porë, po disa herë po përseri të të kjene. Shaban Ahmed Gjeka, i cili jeton në një lagje në dalje të Prishtinës, është blokuar në shtëpi pas përmbytjeve të ditëve të fundit që pasuan rreshjet e dendura të shiut dhe të borës për gjatë fundjavës. Safet Mehmetaj, zëvendës drejtor në një nga hotelet në Prishtinë, thot se përmbytjet lan pas vetës shumë dëme. Do të shkret katën përdhese dhe katën e parë, që shpeshin edhe i ka marr ujë, dhe komplet spaja, komplet teknika e rrymës, e klimatizimit, komorat të kuzhinës, janë totalisht shkatruar. Bujar Hadërgjona i tha zërit të Amerikës se përmbytjet rrezikuan gjithçka në shtëpinë e tij. Pronë prathores një anac, e kom pasur hiujt edhe të vene i qene, i kom marrë qatë, i kom futë këtu, një shkëtu me smilon në isë në kargjën. Kom futë këtu edhe tash janë mirë, po qatë, po heke të i qene, ka dole. Përmbytjet kanë dëmtuar dhe bllokuar shumë rrugë. Ministria e Infrastrukturës tha të hënën se autoritetet po bëjnë përpjekje të kthejnë normalitetin në rrugët e vendit, ndërsa u bëri thirrje shoferve të jenë të vëmendshëm në trafik. Instituti Hidrometeorologjik tha se niveli i ujit është rritur shumë në Përlumenj, posaçërisht në lumin Drini i Bardhë në Perëndim të Kosovës dhe lumin Morava në Lindje. Sipas këtij instituti, gjendja pritet të përmirësohet duke filluar nga sot dhe niveli i ujit pritet të bjerë shkall-shkall deri më 13 janar. Për zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë. Po në Kosovë, kryeministri në detyrë, Abdullah Hoti, tha se nuk e përjashton mundësinë e rivendosjes së masave të reciprocitetit me Serbinë në rast se nuk arrihet një marrëveshje për njohje të ndërsjellë. Ai bëri këto komente pas takimit me përfaqësuesit e Luginës së Preshevës, të cilët kërkuan që çështja e drejtave të tyre të zgjidhet në kuadër të bisedimeve Kosovë-Serbi të lehtësuara nga Bashkimi Evropian. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Leonat Shehu. Kryeministri në detyrë i Kosovës, Abdullah Hoti, tha të hënën se nuk përjashton rivendosjen e masave të reciprocitetit ndaj Serbisë në rast se nuk arrihet një marrëveshje për njohje të ndërsjellë. Ai bëri këto komente në një konferencë të përbashkët me gazetarë me përfaqësuesit politik të shqiptarëve të Luginës së Preshevës, i pyetur se çfarë veprimesh do të ndërmarrë Kosova nëse autoritetet serbe bllokojnë dërgimin e teksteve mësimore për shqiptarët e asaj zone, gjë që ka ndodhur në të kaluarën. Kur kemi filluar procesin e dialogut, në javët e para, kër unë e kam marrë qeverinë, i kemi heqë masat e reciprocitetit, nëse ju kujtoha. Edhe kemi heqë shfuqizuat vendime për tarifa dhe çka ka qenë majrë. Që i ka hapur rrugë procesit të dialogut. Me një afat të caktuar kohor për disa muaj, dhe sa po ky proces të vijë në përfundim, ose procesi pra mbaron me marrëveshje përfundimtare me njëjë reciproke, ose ne i zbatojmë të gjitha masat e reciprocitetit. Të gjitha masat e reciprocitetit pa përjashtim, çdo mas që Serbia e drejton ka ne
kemi të drejtë, do ta drejtojmë ka Serbia. Zoti Hoti tha se Kosova po punon për një rajon të qetë ku Serbia dhe Kosova përmbyllin bisedimet me njëjtën ndërsjell, ndërsa shqiptarët e Luginës së Preshevës të gëzojnë të drejtat e plota. Qeveria e Kosovës pritet që të funksionalizojë zyrën për Luginën e Preshevës në kuadër të zyrës së kryeministrit për të mbështetur qytetarët të asaj zone. Përfaqësuesit politik të Luginës së Preshevës bën thirrje që çështja e drejtave të shqiptarëve të zgjidhet në kuadër të bisedimeve Kosovë-Serbi. Të dyja vendet, si vjen mbushin 10 vjet që nga fillimi i bisedimeve të lehtësuara nga Bashkimi Evropian për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet dy vendeve, por ende nuk shihet fundi i tyre. Bisedimet ndërmjet Kosovës dhe Serbisë që rifiluan vitin që lan pas, pritet të vazhdojnë në pranverë, me që aktualisht Kosova është në prag të zgjedhjeve të reja parlamentare. Sipas vëzhguesve, kjo periudhë mund të jetë edhe kohë e ripërtrirjes së marrëdhënieve transatlantike, që vlerësohen shumë të rëndësishme dhe për procesin e normalizimit të marrëdhënieve Kosovë-Serbi. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shiu, Prishtinë. Vende të ndryshme në gjithë botën po hasin në vështirësi ndërsa mundohen të kontrollojnë përhapjen e rasteve të reja me COVID-19. Pandemia që deri tani ka prekur mbi 90 milion njerëz në mbar botën. Kronika në vazhdim na një me masat që disa vende po marrin në përpjekje për të parandaluar përhapjen e mëtejshme të virusit vdekjeprurës. Japonia shpalli gjendje emergjente në Tokyo dhe tri zona për rrethjavën në kaluar, ndërsa vazhdon për hapje rasteve të reja me koronavirus, duke arritur një rekord prej 2500 rastesh në ditë vetëm në kryeqytet. Kryeministri Yoshihide Suga thot se masat emergjente do të zgjasin një muaj. Që nga festa e vitit të ri, rastet janë shtuar shumë dhe situata është rënduar. Autoritetet synojnë fillimin e fushatës së vaksinimit nga fundi i shkurtit. Reagimet në Tokyo janë të ndryshme. Unë mbështes atë, nëse nuk shpallim gjendje emergjente, nuk mund të ndalojmë daljen e njerëzve. Punoj për një kompani teknologjie, shpesh dalim pas punës që të bisedojmë me njëri tjetrin. Tani s'di ku do ta bëjmë këtë, jam në telashe. COVID-19 po përhapet shumë për Tej Aziz. Libani është në një izolim mbarkombëtar për 25 ditë. Vendi i vogël ka një rekord të ri ditor të infektimeve për të tretën ditë radhazi, me afër 4800 raste. Pandemia po rëndon edhe më shumë krizën ekonomike dhe financiare që nga shtimi i borxhit publik tek humbja e rreth 80% të vlerës së monedhës vendase. Në Afrikë, presidenti i Senegalit, Macky Sall, shpalli gjendje emergjente dhe vendosi orë policore në dy qytetet më të goditura, Dakar dhe Thiesi, ku ai thot se janë regjistruar 90% e rasteve me koronavirus. Shumë thonë se duhen masa edhe më të rrepta. Nuk më duket që ka kuptim ora policore nga ora 9 deri në 5, sepse njerëzit lëvizin dhe kanë më shumë kontakte në mëngjes, në autobus ose në rrugë. Njerëzit dalin dhe nuk përdorin maska dhe nuk respektojnë asgjë. Mendoj se duhet shtrëngimi masave. Ora policore nuk është e mirë sepse duhet të ndalojmë punën herët, por kjo është zgjidhja që na mbron ne dhe familjet tona. Sipas të dhënave të Universitetit Johns Hopkins, numri i përgjithshëm i rasteve në botë është mbi 90.367.000, ndërsa më shumë se 1.936.000 kanë humbur jetën. Ishin këto materialet e përgatitura për ditarin e sotëm. Ditarin mund të ndiqni drejt për drejt në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com, si edhe në Facebook dhe YouTube. Natën e mirë dhe miru pafshin.